Barcelona dhe ajbato, bas Muim më me mërë gjëmburi Barcelona është një bas Asi Barza u Jari Zani bash që e u Duba ishë bat Mesi zo jari bash Dimari, ama na zo zireken Hëzë gëmë Barcelona bëjë bat o Jari që lutë këve, bas bëjë përshim një janë Barcelona dhe bat o Duba e Ham jari që në mësla ati Barcelona, s'ka Barcelona t'i beqë beza Hamu zjanë sërsami Barcelona dhe janë e që zjani e Lëmë janë ka një zjanë bëkotra Inshallah, jo vatës dhe bat o Sërkotu dhe bi Duba hit Gola kanë inshallah TV su pelo dhe bën Aho shë helo, anë më faqje kishë më pëshan bida Juventus Qëka ojë ka hesab më bojnë në këtë lëvë qërë fariqe ka hesab janë bojnë në këtë Juventus bu Bën një qire kë janë në avdë bërë të këtë që Jekë e këtë behestrim fariqe ka një freda dhe në avdë